Do të mbetemi tek aktualiteti politik, të shumta kanë qenë zhvillimet e fundit në fakt dhe me sa duket janë përmbledhur dhe vazhdojnë ende të diskutojnë në seancën e fundit plenare, e cila është kjo e sotmja, që është parashikuar të vijoj gjatë pasi kanë qenë janë një sër çështje në rendin e ditës, të cilat më pas këtyre diskutimeve do të hidhen në votim. Unë kam në studio për të zhvilluar një bisedë gazetari Martin Leka, drejtuesi pena.al. Martin, mirë se erdhe, faleminderit shumë që e sërish në studion e 2 CNN për të analizuar së bashku zhvillimet e fundit. Sigurisht që kryefjalë është ndryshimet në kodin zgjedhor. Tashmë është arritur një marrëveshje mes dy partive më të mëdha. Atëherë kur duan e gjenë edhe gjuhën e përbashkët, kurse janë ndryshimet në kodin zgjedhor, një formulë mikse e cila vazhdon të diskutohet gjatë edhe në seancën e sotme. Tani, me aq sa e ke kuptuar, Martin, çfarë do të thotë kjo formulë për ty? Sa shansë jep shqiptarëve që të votojnë atë kandidat që ata duan? Tani, këtu ka një problem shumë madh. E para, për të dhënë përgjigje, shqetë ose të themi pyetjes që bësh, është që nuk ka shanse që shqiptarët të kenë në parlamentin e ardhshëm atë që ata duan, sepse duhet të ishte një tjetër mënyrë votimi, ajo që dihet tashmë, që është e pasë majoritarë në gjithë Republikën e Shqipërisë ku votohen, përfshirë edhe emigrantët, dhe me një zonë zgjedhore gjithë territori i Republikës Shqipërisë. Kjo sigurisht nuk është arritur. Marrëveshja në kuptimin demokratik është një gjë e mirë. Dy forcat kryesore politike bëjnë një marrëveshje për të trajtuar një problem madhor siç është problemi i reformës zgjedhore. Kjo nuk është reformë, është një copëz e pjesës sa është quajtur reformë që duhet ishte bërë. Dhe në kuptimin e demokracisë parlamentare apo politike, kjo është një arritje. Problemet janë ato që vinë më pas. Dhe kam përshtypjen që ky ligj nga paktën nga opozita, shenjat i ka dhënë edhe sot në seancë parlamentare, po sidomos më vonë, do të jenë që do të kritikohet shumë. Unë e kuptoj që një ligj nuk është ideal, nuk ka ligj laboratorik që ky do të jetë fjala vjen ligji më i mirë apo të mirë pranohet nga të gjithë. Por fakti që është i pranueshëm nga dy palët mbi bazën e marrëveshjes tregon për një pjekje të demokracisë apo të politikës. Është kritikuar edhe nga të sajtë, sot edhe në seancë plenare, kanë qënë disa deputetët cilët gishtin e ka vënë të kërët Bylubashi, të ka i cili ka qënë pjesë le temi e kësaj marveshe që ka diskutuar. Zotë Bylubashi i ka dhënë sqarimet e veta, drejt për drejt, pak më herët ka qënë në foltoren e parlamentit. Me gjitha të, sigurisht që zëri më i fort kritikues ka qënë nga partite vogla. Zoti Shej, Zoti Mediu, kanë dalë hapur kundër këti projekt ligji. Përse? Sepse po thuaj se nuk je pas një shansë atyre që nesër tje në parlament? Kjo është frika partive të vogla për të patur numërin real që ata pretendojnë. Të tani drejqit a haj edhe si që themi ne që Sali Berisha ka 34 vjetë në politika, po Edi Rama që po i bënë edhaj mbi 20 vjetë tjera, janë lider vjetë i Limeta gjithashtu. Edhe liderit e partive të vogla po ka që vide kanë që drejtojnë po ato partit vogla të cilat gjithmonë i janë ata shuar me të madhit, dhe në partive kryesore, në rrasin konkret të partive vogla që i kontestojnë sot. Përja shto, Zotin Duka që ka qenë në të dy krahët politikë, edhe Zotin Dule ka qenë. Edhe Zotin Dule gjithashtu, po janë parti
minorene, le të themi, që nuk e kanë shumë të vështirë në këtë konsolidimin e dy partive më të mëdha, të arrinë atë lloj elektorati që të justifikojë qenien e tyre në krye të tyre partive për një periudhë kaq të gjatë. Kështu që këta liderë partije i kanë mbajtur partitë e tyre thjesht në kurrizë të partive të mëdha. Kjo formulë në farë mënyre do t'i nxjerrë zbuluar këto parti, forcën e tyre, peshën e tyre. Pa dyshim, i nxjerrë zbuluar sepse ligji nuk parashikon koalicione parazgjedhore në mënyrë që ata të kamuflojnë faktin se sa është pesha atyre reale në elektorat. Por tani ata i nxjerrë zbuluar sepse në fund fundit ka një përgjigje të caktuar në qoftë se do konkurojnë ashtu siç duket. Të vetëm atëherë do dalë qëtësinja reale. Martin, a ka një pazar, a e shikon si një pazar arritjen e kësaj marrëveshje, siç ka thënë sot Lulzim Basha, që Edi Rama dhe Sali Berisha të konsolidojnë pozitat e tyre dhe të kenë në parlament grupin e tyre besnik, ata që ata duan të kenë aty? Tani, në këtë studio e thamë para disa ditësh, nuk e di tani saktë për çfarë flisim, thashë që ka një marrëveshje që bëhet hapur, ka edhe disa tunele të fshehta ku politika komunikon. Dhe tani kjo është një provë për të treguar që kanalet politike mes Ramës dhe Berishës kanë funksionuar dhe fakti është ky produkt i cili është sot dakordësia për reformën zgjedhore. Sigurisht ka patur shumë deputetë, si thatë ju, që kanë dalë kundra këtij projekt ligji, kam përshtypjen që ata deputet do të votojnë ligji, në shumë e ndojë unë të pakten, ndërkohë që jam i sigur që nëse do të ishte Sali Berisha në parlament, ata deputet nuk do të flisin shumë sot. Por, për arsyet që dihen, Sali Berisha nuk është i pranishëm në parlament dhe ata janë të lirë të flasin, të shprehen. Nuk është se nuk kanë të drejtë dhe ashtu si që po them që edhe Lulzim Basha ka të drejtë, kur thotë që është një marrëveshje mes dy... I dha koha të drejtë Lulzim Bashës? Në fakt po, por nuk ja ka fajë njeri Lulzim Bashës që është në atë gjendje partia e ti që tashme nuk dihet si cila është, por në këtë rast me këtë qartje themi që ka të drejtë. E qartë. Dalim e pak tek formula. 1/3 e mbyllur, 2/3 e hapur. Në fakt, përsa i përket deputeteve të cilët do të jenë pjesë e listës së hapur, do duhet të luftojnë shumë pasi edhe një vot mund të bëjë diferencën, Martin. E sheh këtë një garë më shumë mes tyre se sa me kundështarët politik? Tani, për të mos futur në detaje më specifike, unë mendoj që një farë gare do jetë për problemi që ndonë, ose si që thua djallë i fshirët në detaje, du të kemi parasysh gjitha zonat elektorale një nga një. Po të heqim të anën, të garantoj që në shumë zonat tjera, kjo gare do jetë shumë e lehtë, sepse nuk do këtë garë, sepse nëse fjara vjen në një përmarrim qarkun e Lezhës, që ka 5 deputet gjithsej, ku historikisht një ndarë 3-2, 3-5-2 PD-ja, atëherë për qëfar mund të luftojnë në garë, kur dihet. Kjo vlen për qarqet e mëdha, ati po kam shumë mandate. Kërësisht për Tiranën, Durësin, Fjerin, këto. Kështu që kur të implementohet sakt gjithë ky ligjë apo kodiri zgjedhor, atëhere do të kuptojmë që do vazhdojmë të kritikojmë pse u bë marrëveshja kaq shpejt, pse u bë, nga kush u bë,
kush përfitoj, kush përfitoj. Tani dihet që majoranca ka ngul që të fitojë sa më shumë vota dhe është e lehtë ti thuash që më hap portën ti që të bëj unë gol. Është në drejtën e saj, ashtu është edhe opozita, sepse fundja, nëse kemi parasysh ligje madhore siç mund të jenë dhe unë i konsideroj këto të reformës zgjedhore ligje madhore, janë për të dyja palët, se nëse sot është në pushtet Edi Rama, ti je i sigurt që më vonë do të jetë në pushtet opozita, kështu që ky ligj i shërben edhe opozitës. Pra, nuk qëndron ajo që kemi dëgjuar shpreha, që kemi dëgjuar gjatë këtyre ditve, që me këtë ujdi, opozita ja dha Edi Ramës mandatin e 4 në tavolin? Sepse me çdo ligj zgjedhor, opozita, leta themi tashme, unë e them, sepse kështu mendoj, opozita ja ka dhënë mandatin në tavolin, jo me këtë kod zgjedhor, edhe me një kod akoma më të përmirësuar zgjedhor. Duke futur jo vetëm votën e emigrantëve, po edhe detajet tjera që vinë nga problemet që kanë zgjedhur ose bëhe o dihri për zgjedhjet në Republikën e Shqipërisë, unë mendoj që ja dhënë opozita Edi Ramës mandatin e 4 me ngjarjet që ka pasur dhe që e përbëjnë gjithë backgroundin e opozitës gjatë tyre 3 vjetëve të fundit, që me problemet që tashme dihen në selin e PD-s, më tej në ndarjet, në konfliktet gjyqësore, tjere, tjere. Nuk është vetëm ky kod, është gjithë situata me Partinë Demokratike gjatë viteve të fundit. Që ja hadhën. Sigurisht, Edi Rama ka punuar për këtë lloj pushteti, e kemi thënë dhe e themi që tu nuk bëhet fjalë me përparime, të vullnetarizmit politik apo përparimet të demokracisë brendshme në parti, sepse në të vetmin rast kur partitë politike kanë pasur demokraci të brendshme, mbahet mend koha e Fatos Nanës, kur në komitetin e përgjithshëm drejtues bëri ato që bëri dhe që ishin të hapura, publike, mediatike, po jo sot kur liderët e partive në funksion të qimentimit të pozicioneve të tyre në drejtimin e partisë, i gjithë një kanë qenë në kundërshtim me atë që ata e quajnë demokracia e brendshme në parti, duke anashkaluar ligjet që kanë miratuar vetë për parti, ligjet, statutin e tjerë tjerë, dhe duke qenë lideret vendimarsit e vetëm, jo vetëm kryesor për të vetëm, në shumë nga problemet kardinali që ka një parti politikë. Listat e hapura, ka që një çështje cila është trajtuar si dhe shparë si kalbetej nga në opozitës. Gjatë gjithë këtyre muajve, i kemi dëgjuar teksa kanë kërkuar dhe kanë folur se opozita është për listat e hapura dhe është Partia Socialiste ajo që nuk e kërkon diçka të tillë. Por ja që si përfundim pati një ujdi që dhe Partia Demokratike nuk është për listat hapura. Përse? Përse nuk e duan partitë politike hapjen 100% të listave, Martin? Sepse nuk mund të garantojnë, lideret e partive politike nuk mund të garantojnë autoritarizmin e tyre në parti. Imaginoj një parti ku zgjedh dikush tjetër, jo lideri për bashkëpunëtorët kryesorë që do të ketë në parlament, fjala vjen, apo qoftë edhe në parti, lideri i partisë. Kështu që kjo është, nuk ka asnjë rrugë tjetër për të bërë të mund. Pra duan ca njerëz të themi ti emërojnë vetë, ti ken aty, ti emëroj kryetarin. Ti emërojnë vetë, ti ken vetë, dhe prandaj themi që lufta e madhe që bëhet në të dyja krahët politikë është se si të jenë mirë me liderin që të kenë sigur të emri tyre në listat që ata i quajnë kryesore, që janë fjala vjen 100 të sa deputet. Kryetarokracia. Pa dyshim, autokracia në drejtime e partive politike. Por, janë disa parti, si kurse ishte Partia Demokratike Zyrtare e Lulzim Bashës, apo dhe Shqipëria Bëhet e Adriatik Lapaj, që kanë kërkuar dhe kërkojnë
hapje 100% të listave. E shini, le themi, ose ajo dhe nga konkretisht e kërkesa e Zotit Basha, një kërkesë sinqertë, një kërkesë që realisht kërkonte ndryshim radikal të kodit zgjedhor për sa i përket hapjes së listave? E tham edhe në fillim të bisedës se kjo do ishte ideale. Shqipëria me listat hapura, me një zonë elektorale, majoritar komplet, edhe atëherë kush është me Zoti, del deputet dhe zgjedh populli më të mirin prej tyre që e qënë deputet. Nga partia socialiste, nga partia demokratike, nga partia republikane, lapaj... Si shpjegon Martin, pra kur partit politike janë ende pra ka një lloj autoritarizmi brënda tyre, kur ekziston ende, është e instaluar kryetarokracia, përse Lulzim Basha kërkon të hapin 100% të listave? Si e shpjegon? Po, Lulzim Basha mendon që me atë frymën që kishte, pastaj përveç frymës mendoj që është edhe fakti që ai mendon që shumë surtuar në Republikën e Shqipërisë i ka të vetën, paktën nuk është si një parti e re që duhet të kërkoj njerëz në për qarqe të ndryshme apo fshata të ndryshme apo rrethe të ndryshme të vendit për të gjetur njerëz ku të formoj për herë të parë një celul partije, por ai i njeh dhe i ka të gatshëm sepse ka qenë për vite të tëra kryetari i Partisë Demokratike dhe kjo është një plus për atë. Unë mendoj që a lidhe kjo me ndryshimin që Zoti Basha kërkonte të sillte, një frymë ndryshe, një parti tjetër? Me paktën deri tani në qëndrimet që ka mbajtur, ai ka qenë koherent dhe nuk mund të dyshojmë sepse nuk e kemi provuar në një tjetër pozicion për të thënë që kishte apo jo të drejtë në ato që thotë dhe qëndrimit që ka mbajtur. Kështu që unë refuzoj të them të kundërtën përderisa ai të qëndrim. Prova ishte zgjedhja 2021. Nuk u kërkua me kaq ngulmë atëre hapja e listave. Nuk u kërkua se unë mendoj që handikapi i madh ishte brenda vetë të djathës, ku nuk dihej ende ku është vula, ashtu siç i doli realisht që nuk e ka tashmë, dhe duhet marrë me rezerva kjo, por ajo në mënyrë laboratorike, thënjet e ti dhe gjithë qëndrimi ti është në koherencë me gjithë ato që jo vetëm specialistët, por edhe analistët, njerëzit e medias, edhe vetë deputetët e kuptojnë, e tha për shembull Zoti Braqe që unë do ta votoj të ligj, sepse është një ligj mbi bazën e vullnetit të dy partive, pavarësisht se çfarë mendoj unë. Dhe sigurisht që ai mendon që ligji më i mirë elektoral dhe vota më e saktë është fakti që duhet të jetë një ligj majoritar me një zonë zgjedhore ku të dalin deputetët. Por kjo nuk u arrit as në këto zgjedhje. Sigurisht që do ketë kohë deri vitin e ardhshëm kur të mbahen në zgjedhje, do diskutohet gjatë kjo formulë. Mundet edhe përpara, nëse s'kemi surpriza. Më falë që të ndërhyra. Po, pa tjetër, jo, s'ka problem. Po, surpriza në që kuptime, thua surpriza? Kam përshtypjen që është Edi Rama do të bëjë ndonjë surprizë. Unë mendoj që mund të kemi zgjedhje brenda këtij viti. Zgjedhje parakohshme, sepse Edi Rama nuk mund të gjej opozitë më të dobët se tani. Pra po që intereson Edi Ramën se zhvillohet zgjedhjet parakohshme tani. Padyshim dhe mund të kemi surpriza në kongresin që do mbahet pas pak ditësh. Të dielën, po. Ose të dielën. Kjo është thjesht një induksion i imi. Por nuk është çudi që të kemi surpriza, po në zgjedhjet tjera sigurisht është një avantazh i madh për opozitën, në qoftë se riparon aq sa mundet në kaq pak kohë për të bërë kompakte opozitën e tjerë, por mendoj që
nuk do arri asnjëherë për të fituar. Gjithë problemi është të ngushtoj diferencën. Kuptoj. Nëse nuk ka asnjë lloj surprize dhe nëse zgjedhjet e ardhshme shkojnë pikërisht me këtë kohë zgjedhor me këto ndryshime. Çfarë do tregojnë ose çfarë do të shohin shqiptarët me këtë formulë, me gjetjen e kësaj formule Martin, që janë disa njerëz ata të cilët konsiderohen si më të afërmit e kryetarit, pse jo edhe servilët, si kurse etiketohen shpesh, po, pa dyshim. Të cilët do jenë tek ajo lista e mbyllur, ata emrat të cilët ne i kemi parë, mund, ose dhe ndonjë surpriz, ja ishe ky emër, nuk është ky emër. Po sigurisht do kemi surpriza, do kemi, do më thënë, mendja normale e jona, që ndjekim zhvillimet politike, nuk do na gaboj në ato emra që ne i dim tashmë se kush do jenë për krah liderëve, ashtu siç do kemi surpriza në emra të tjerë të panjohur, por janë të besuarit e kryetarëve. Janë, siç fjala vjen, mund të ishte po marr një emër, Flamur Noga i sigurt në listën e sigurt të Sali Berishës, apo Erion Braqe po e marrë në i sigurt në anën e Partisë Socialiste të Edi Ramës, mund të kemi emra të tjerë që janë po kaq sigurt për ata që ne do na duken surpriza, por nuk është surprizë sepse gjithsesi është si puna e po liderët e partive i konsiderojnë pra që shkohet sa janë liderë të tyre, i konsiderojnë partit si pront të tyre. Ose, unë e ti hapim një biznes dhe se cili do zjedhim njerëzit me cilin do punojnë. Sigurisht janë me besnikët, ata që duam ne. Kështu janë edhe liderët e partive. Këta njerëz do zjedhim. Njerëz të besuar, që nuk i tradhojnë, sepse për hisë vërtetës, në të dy palët, po sidomos në anën e djathtë, ka të reguar që lideri është ndjerë keqë, kur është të ratuar nga një aradhë e madhe deputetës dhe drejtuësës dhe erdhen prapë të kaj. Shë që linë dyshimi, ashtu si që nga anë tjetër të ratuar në thonjza, themi, sepse ka gjysmën e të besurë dhe vetë në burë. Gjatë ka ende koptu e deri vitin tjetër për të përcaktuar se kush do jenë tradhtarët, kush janë besnikët, kush janë bashkëpunëtorët. Edhe diçka tjetër, Martin, Partia Demokratike arriti në këtë marrëveshje me Partinë Socialiste sepse kshu interesonte apo sepse nuk ka rrugë tjetër, nuk ka nga t'ia mbaj. Donte s'donte, do pranonte propozimin e socialistëve. Kjo është një hall i madh edhe për partitë edhe për ne që mund të themi edhe duhet të themi. Sigurisht që ky ligj nuk është se i intereson ose është më i miri për Partinë Demokratike, po unë mendoj që në kushtet që opozita duhet të rimarë vetën pas një sër gafash që kishin lidhe me bojkotin, duhet pa tjetër që të gjej qofte edhe hapsirën më të vogël që të bëjë një hapë për para për marrjen e llogorëve që ajo mendon që i ka. Një ndër ta për shembull është fakti që sot ose më saktë nesër hyn në fuqi ligji dhe do të votojnë emigrantët. Shpresa më e madhe e opozitës është që këta emigrantë do të votojnë në masë ose më saktë në majorancë opozitën. Kjo duhet vlen për të parë sepse unë ka një lloj sigurie kjo? Është si një votë të sigurt? Opozita, unë nuk e mendoj, sepse madje unë për votën e emigrantëve mendoj krejt ndryshe, sepse prandaj edhe ligj, nuk ka ligj elektoral në botë që të plotësojë të gjitha kushtet e mundshme, sepse në qovë se unë jam emigrant që kam ikur në vitin 1980 apo 90, po themi, dhe nuk di ku bie Shqipëria, mjepet e drejta të votoj, vetëm mbi bazën e portaleve. Po, çfarë kam dëgjuar? Çfarë kam dëgjuar? I bie që është si një konkurs
konkurs bukurie që do zgjedh atë që më pëlqen mua dhe kaq, nuk i futen. Është një vot e pa shantazhuar, po, pa interesa të saktuara. Pa dyshim. Por unë nuk mendoj që nuk do jetë jo e shantazhuar, po ata në qovë se ka patronajgjiz, tu do ketë edhe andej. Në qovë se ka njerëz, flasë për të dyja palë. Po kjo patronajgjizmi mbeti si nof për socialistët, po në një farë mënyre këta, të gjitha partit i kanë. Pra, do jetë një zë, le themi, jashtë. Do jetë një zë, edhe jashtë, ku do të mbledhë dhe do të punoj që këta njerëz votojnë dhe të dhe. Kjo është në dy kambe. Nuk e di a është e aftë dhe e mundur që këto vota të bëjnë diferencen për të thyer rezultatin, unë e quaj shumë vështirë. Ka ende shumë pikë pyetje në fakt që përgjigjet do t'jepet vetëm pas një viti. Martin, falenderoj shumë për intervistën. Falenderit ju.